Dhuna barbare që ka përjetuar kjo 28 vjeçare për një javë nga bashkëtuesi i saj Gleard Gusholli gjan më shumë me skenat e një filmi horror. Më ka kërcënuar do të hedh në lum, do marr kushërin tim tani në telefon, do të hedh në lum, do të nxjerr nga shtëpia. Unë vet kam tentuar disa herë të tillesha nga balkoni sepse duroja dot më. Më gjuante me shkelma, me grushta në kokë, në fytyrë. Vajza e kishte hedhur pas krave dhunën në Gjermani ku kishte ndërtuar jetën për të bashkëtuar që prej 1 prillit me të dashurin në Tiranë ku e priste pengmarrja e torturat, e fashuar dhe me shenja të dukshme në fytyrë dhe në trup. Vajza rrëfen nga spitali i traumës, detaje trondise të dhunës që për pak sa nuk i mori jetën. Atë ditë që erdhi pasaj Olta për të më ndihmuar mua, ai rreth 15 herë më fuste gishtat në fyt dhe donte më mbyt. Pastaj kur e gjeti çelcin me hap derën, ishte kunati Gleardit, çuni Dajës dhe Olta, goca Dajës. Çfarë veprimës bën ata? Ata djemt vajtën te Gleardi, e nxorën Gleardin nga shtëpia. Olta ndeti tek unë. Më veshi ca rroba se isha nudo isha. Rrifte nudo? Jo, më kishte futur më përpara në dush dhe donte me mbytat. 28 vjeçarja tregon edhe njohjen me Gleardin në Gjermani, ku 31 vjeçarin e kishte pacient në spitalin ku punonte infermiere. Aty nisën dhe aktet e para të dhunës. Në Gjermani më ka bërë dhunë, nuk e kam denancuar as unë, as familja ime. Ky tani prej xhelozisë se kemi qenë 3 muaj të ndarë, më donte me u hakmar. Sa po ka mësuar për ngjarjen në Tiranë, ka ardhur me urgjencë baba i vajzës, i cili ka kontaktuar dhe një avokat për të ndjekur çështjen. Pasi apeloi për ndihmë avokati Ene Acenko, kërkoi rikualifikimin e veprave penale. Kërkoi në mënyrë urgjente kualifikimin e veprave penale për pengmarrje dhe jo vetëm, por dhe për tentativat e vrasjes. Gleard Gusholli u arrestua këtë të dielë së bashku me 4 persona të tjerë, Besmir Nurçellarin dhe Arjan Sheta, të cilët akuzohen për moskallëzim të krimit dhe fshehje të provave, si dhe Bledi dhe Erlin Kateshi, të dëshuar si persona që ndihmuan autorin të largohet nga vendi i ngjarjes.